Greqia refuzon sërish idenë mikqyrjes nga një komisioner europian. Kryeministri grek Lukas Papademos, që ndodhet në Bruksel, pati një takim me presidentin e Komisionit Europian Jose Manuel Barroso. Ai këmbgulli se programi i ri ekonomik i Greqisë do të zbatohet nga qeveria dhe autoritetet greke. Unë besoj se kjo është e mjaftueshme. Puna jon dhe bashkëpunimi me Komisionin për të siguruar për zbatimin e plot dhe efektiv të programit. Ky është një kundërshtim i fortë i sugjerimit të shefit të Eurogrupit Jean-Claude Juncker, që Bashkimi Evropian të caktoi një komisioner për Greqinë për të mbikëqyrur rikonstruksionin e vendit, sipas kushteve të kërkuara nga ndërkombëtarët. Duke folur në një konferencë për shtyp pas takimit me kryeministrin grek, kreu i Komisionit Evropian Jose Manuel Barroso tha se kësti dytë ndihmës prej 130 miliard eurosh për Greqinë do të miratohet formalisht gjatë ditës së njëjtë nga liderët e Bashkimit Evropian. Unioni do të bëjë më të mirën për të ndihmuar rritjen ekonomike të Greqisë. Ne kemi besim se Greqia do t'i kalojë këtë sfidë, u shpreh Barroso. Ministrat e financave të Eurozonës do të takohen sërish në Bruksel për të diskutuar me Greqinë për të vendosur nëse ajo i ka përmbushur kushtet për paketën e fundit të ndihmës, ndërsa Athina pret dritën jeshile për lëvrimin e fondeve.